Pas ditje të inte se riktheu Lulzim Bashën, protagonist të qadrës së demokratve, ekonomia ishte në fokusin e kreu të PD-s, i cili akuzoi funksionarët e tatimeve se sa herë dështojnë me planin i përvishën si përmarjes. Mbajuani shënim emrat dhe mbi emrat, Republika e Re do t'i vë paraligjit, do t'i bëj përgjegjës një për një, nuk do të shpëtoni. Nga forca e hekur të ligjit, të gjithë ju që në mënyrë të paligjshme, abuzive, terrorizoni shqiptarët, terrorizoni bizneset, Republika e Re po vjen, gjeni vrimën e miut. Një paralajmërim ia dha dhe çdo në punësit të shtetit që zbaton urdhra të gjykuar prej kryedemokratit si të paligjshëm. Mos ju bindni urdhrave të paligjshëm, ose ndryshe edhe ju do të përfundoni para drejtësisë dhe propahekurave. Nuk ka për të pasur asnjë klement, asnjë falje, asnjë amnisti. Kujte paralajmëron se duke mos hyrë në zgjedhje po çon PD-n drejt vetvrasjes, Basha i dha këtë përgjigje. As Partia Demokratike, as kjo lëvizje popullore kombëtare demokratike dhe as një qytetari vetëm nuk do të bëj vetvrasje, por do të vrasim Republikën e vjetër. Po, do ta ekzekutojmë me plebishit popullor. Sipas drejtuesit të Partisë Demokratike, fuqia blerëse shqiptarëve ka rënë me 21% për shkak të rritjes së taksave dhe çmimeve. E kundërta, theksoi ai, ka ndodhur me pasurinë e një pjese tjetër të shoqërisë. Është raporti fundit i antimafias italiane, pushtetar të korruptuar dhe krimi organizuar shqiptar po blen pallate dhe prona të patundshme në Itali. Jetojnë këtu si pashallar me motoskafe, me avionet e tyre privat, tani kanë edhe bankat e tyre private, domosdo, helbete, sepse trafiku i drogës kërkon dhe larjen e parave. Me tone gati prej Robin Hoodi, Lulzim Basha premtoi një rishpërndarje të ardhurave në mënyrë të drejtë e të barabartë, siç u shpreh ai. Po, në fund të 4 viteve të para të Republikës së Re, nuk do të ketë pension në 250.000 lekë të vjetra, po, bargderët, hajdutët, do t'i dorëzojnë, do t'ju amarim dhe do t'ju ajapim pensionistët shqiptarë. 20% do t'jetë rritja mesatare pensioneve në Republikën e Re të drejtësisë, demokracisë dhe shtetit ligjor. Nëse PD vjen në pushtet, shqiptarët do të kenë taksën më të ulët në Ballkan, premtoi Basha, duke konfirmuar taksimin e shesht prej 9% dhe TVSH-n në nivel 15%.